bari dur temaya mellerdi. Alchemy Thermos EV ne? Malin Megrava. Maya Snowd. Maya Droni Dielit. Maya Markut. Maya Mitsekut Shengirjit. Parash Maya Mitsekut Malin Megrava, Elarta. Malin Taitit, Malin Diskus. Alchemy Malin Fargut. Kosht minimalin e plumbasit, ku janë kosht në rëmë, ku janë guroret, ka brezi kodrojnës, largë duket pak zbehur laguna Karavastas, ku kemi një malë, që ja ruam, ku tjeshtë Tomovi, mali Bukanikut, Mali Polisit dhe Mali i Maja Gaferit dhe e qërë se piramit të duke t'larë. Dhe këtu përbalë kemi e vendi ku duken nga treja ashtu quhet Shtogu, ku ka tre kasolle. Dhe kjo Maja këtu që nga di me emrin pamje spektakolare. Все, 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 нет, может быть.